Protesta e thirrur nga opozita e cila do të mbahet nesër në Tiranë, duket se do të ketë edhe mbështetjen masive të qytetarëve dursak. Të irrituar nga ky sistem qeverisës, ata janë shprehur për mikrofonin ton se do t'i bashkohen protestës për shumë arsye. Papunësia e lartë që mbizotron në rajonin e Durrësit, taksat e larta, si dhe mosmarrja e shërbimeve, në një kohë që qytetarët janë taksa pagues të rregullt, mosmbajtja e premtimeve nga ana e qeverisë aktuale do të bëj bashk qytetarët e Durrësit drejt kryeqytetit për të bërë pjesë e protestës madhështore, ashtu siç e ka cilësuar vet opozita. Ju do merrni pjesë nesër në protestë? Në çdo protestë marr pjesë unë. Pse marr pjesë? Unë vetë po politikan. Ne minatorët kemi bërë shumë greva, nuk na ndihmojnë. Ne po na vënë të gjallë në vdekur, të vdekur. Kam të një vit me paterisa, vinte babajat, e merte pension, rogën time të plot, menje 13.000, 14.000, mbanja 20.000 me bukë. Ta shi këmi e mua 155, pse ishtë nga 3.000 lekë këj, kër është kryeministri tonë i dashur, i mirë. Pse s'dirë në atakojnë, pse s'na e statusin e minatorit, ne nuk vem për politikan, politikan tër një lojën, kush ta marri, ta marri. Po për punë është këdore, djata, kjo është fitore. Nuk duham në këshu, ne duham pensionin 400.000 leka. Po, vinë, s'ka ashi ja. Po, të është pa punë. Qa, me shku mu zonë unë me ty, për qa problemi? Se të fitojnë ata, se... Dhe popullë dhe vjenë gjithë të protestojnë. Jo me dhunë. Për gjithë gjerët, për pensionet, kjo s'ka ngritur asë një loj pensioni. Juve, do të bashkojnë një protestë, zëtërë? Po, me të bashkojnë. Po, për zotën do të marrë pjesë. Edhe a shumë e nevojshme me marrë protestë, jo unë, për qa farë shqiptarje, si ka njëna për familjën e vetë, për këtë popull, dërë shkullë protestë. Për që si, do të protestosht ti konkretisht? Unë konkretisht do protestosht se ka bëtë 22 vjetë punë, 90 vjetë në tokë, edhe kam 150.000 lekë të reja pensionë. Pra, s'ka hadhë matë madhë, i lashet me qaj pagoj, dritet me qaj pagoj, ujt me qaj pagoj, fmini kam tënë pa punë, ka hadhë matë madhë, s'ka hadhë matë madhë, në njërë të preme, le atë në tjera, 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 se jo spitali, jo njëni, jo tjetëri. Shkon spital për një përim, do një 150.000 lek, 200.000 lek. I lashet s'ka duome, i lashet s'ka, do të me i ble në treg, shtrajt. Ku ka halë matë madhe, ku ka shtetë matë kesë se kërë shtetën botë. E dira ma do të lërgojme zdo kushtë. Edhe në zdo shqiptarit, ne përmes jush, do i bajthirje nesër me shkuën protest, edhe atë njeri duar zhdukë me zdo kushtë. Do shkoni në protest, apo jo? Po, më po. Për çfarë arsye protestoni ju si qytetarë dursak? Si qytetarë dursak, ne protestojmë për gjithë problemet e halle që kemi që nuk zgjidhen kur. Qoftë energjia elektrike që na mbyti, qoftë ujë, qoftë drita, qoftë karburant. Opozita me në krye Lulzim Banshën dhe Monika Kryemadhin, pas disa ditëve pushim, do t'i rikthehet sërish më 16 mars sheshëve për të protestuar kundër qeverisë drejtuar nga Edi Rama. Pavarësisht se nuk janë bërë ende publike detaje nga mënyra se si Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë organizuar tubimin që do të zhvillohet te Kryeministria, policia duket se do të aplikojë të njëjtën strategji mbrojtëse.